mjafto vetëm çikosh panoramën e Këshillit Bashkiak dhe nuk besoj ka njëri dilemë kush është grupimi që çon përpara këtë qytet. Jemi ne që vim të parë, jemi ne që ikim të fundit, jemi ne që vim të përgatitur dhe kush vjen me flakadan, me zhurmë, me karagjuzlëqe, të dhimbset kur mendon që kanë pas ndor fatet e këtij vendi. Megjithatë, unë prapë shoh shumë sfiduese marrëdhënien tonë politike. Kush mendon që ata janë bërë copë çike dhe kjo mjafton, është një përtaci e madhe politike dhe intelektuale. Dhe kjo përtaci s'mund na kapine. Për fakti që ata bëjnë si karagjoz, bëjnë atë histerinë e tyre, prishin mbledhjet, nuk duhet të jetë një vetkënaqësi për ne. Themi i kemi vota dajçna. Përkundrazi, kjo përkthehet në më shumë përgjegjësi, se gjithë ato shpjegime që do t'i jepnim në sallën e Këshillit Bashkiak, lipset tani çka t'i bëjmë në përgjegjësi tonë. Nëse mendoni që degradimi i tyre është gëzimi ju, të keni shumë gabim. Ky është një moment për ta marrë më seriozisht këtë punë. Pra sa më karagjoz bëjnë ata, aq më serioz duhet bëhemi ne. Sepse do të thotë që në agorën e prishur të Këshillit Bashkiak me karagjoze dhe sjellje vulgare, do duhet që edukata, inteligjenca, programi, shpjegimi të triumfojë në agora të tjera. Dhe agora duhet të jenë lagjet tona ku ne duhet të shpjegojmë në komunitet.